është rritja e komunikimit ndërmjet të forcave të armatosura të dy vendeve. Pra bërja këtyre kanaleve, të cilët ka arritur që në administratën e George W. Bushit, është arritur një marrëveshje që këto kanale të komunikimit, nëse ka konflikte, të fillojnë të veprojnë. Këto kanale nuk kanë vepruar për arsye të ndryshime në qëndrimet të dy palëve, qoftë Shtetet Bashkuara të Amerikës dhe Kinës, të jenë më të veprueshme dhe forcimin e lidhjeve ndërmjet individëve. Dhe një tjetër pikë që thot Departamenti i Shtetit është lufta kundër narkotikëve, pasi eksporti i narkotikëve dhe substancave kimike po bëhet shumë shqetësuese, eksporti nga Kina për në Shtetet Bashkuara të Amerikës, pasi sipas të dhënave që thot Departamenti i Shtetit Amerikan, këto substanca janë duke vrarë në një numër të madh dhe shtetës amerikan të moshës 18 deri në 49 vjeç. Këto do të jenë për këto, do të jenë pikat që do të diskutojnë, sepse në bazë të këtyre pikave mendohet që Shtetet Bashkuara të Amerikës të kërkojnë dhe të informojnë palën kineze që një numër kompanish do të sankcionohet. Jo vetëm individësh, por dhe kompanish do sankcionohet. Këtë mesazhe ka dërguar edhe vendeve të Bashkimit Evropian, të cilët nuk e kanë bërë. G7-a, takimi ministrave të jashtëm të G7-s, çoi një mesazh shumë të fortë Kinës, të cilët të mos të eksportonte e produkte civile me dy përdorime që përdoren si në jetën civile, por ashtu ushtarake, për aktivizimin e këtyre mjeteve papilot, jo vetëm fluturues, por edhe mjeteve të tjera e papilot që cilët janë duke u përdorë në masë të gjerë gjatë konfliktit me Ukrainën nga forcat e ushtrisë të Federatës Ruse. Roli i Turqisë është afruar vazhdimisht Erdogan si një ndërmjetës, duke patur edhe marrëdhënie shumë të mira si me Vladimir Putin, ashtu edhe me Volodymyr Zelenskin. Ai udhton drejt Shteteve të Bashkuara të Amerikës. Vazhdimisht e kemi parë edhe për shkak të fushatave të njëpasnjëshme elektorale që ka pasur në Turqi me një retorik agresive, por e zbutur pasi mori edhe aprovimin nga Shtetet e Bashkuara për të marrë edhe avionët ushtarak. Cili mund të jetë roli i Turqisë? Çfarë mund të prodhoi kjo vizitë në Shtetet e Bashkuara të Amerikës e Recep Tayyip Erdogan? Turqia për Shtetet e Bashkuara të Amerikës ka qenë një aliat shumë i ndërsishëm në NATO. Është për momentin fuqia e dytë ushtarake pas Shtetet e Bashkuara të Amerikës, por njëkohësisht është një zë i fortë, sidomos në linjën e mesme. Jo për lidhjet e tanishme politike, ekonomike dhe ushtarake me vendet e Egjiptit Persik, por edhe e shkuar e Turqisë e bën atë që ket një rol shumë të rëndësishëm në Egjiptin Persik. Por cila është qëllimi i vizitës? Po, siç thatë dhe ju, un jam plotësisht dakord me ju, ka pasur mosmarrveshje të mëdha ndërmjet Ankaras dhe Washingtonit, jo vetëm për çështjet e avioneve F-16 apo për jashtimin e Turqisë nga programi i zhvillimit të avioneve F-35, kjo lidhi më njëherë kur Erdogani ri me iniciativën e tij pak a shumë personale, kjo është mendimi im, pak a shumë personale, le vendosi që të blej sistemet antiraketore S-500 që janë shumë të zhvilluara. Dhe kjo u kundërshtuar në mënyrë të menjëhershme nga Shtetet e Bashkuara të Amerikës, bërë atë që largoi nga F-35. Por gjatë javës së shkuar kanë qenë dy figura në Shtetet e Bashkuara të Amerikës, të cilët po bëjnë përgatitjen e vizitës së Erdoganit. Një nga këtyre ka qenë ministri i jashtëm Hakan Fidan dhe drejtori i kundra zbulimit i jashtëm, që ky është Ibrahim Kallën. Të dy kanë qenë dhe kanë bërë përgatitjen e kësaj vizite. Po ku do konsistojë përgatitja? Është bërë edhe një prakashum një deklarim i agendës dhe pikave të rëndësishme që do diskutojnë. Tre janë pikat e rëndësishme që do diskutojë Erdogani me presidentin Biden. E para është konflikti në Gaza, e dyta është bashkëpunimi në fushën e mbrojtjes dhe e treta është lufta kundër terrorizmit. Në pikën e parë, pra në luftën në konfliktin e Gaza, ka pas shumë opinione qendrime të ndryshme ndërmjet Ankarës dhe Washingtonit. Gjithmonë vetë presidenti Erdogan e ka kritikuar administratën Biden për atë deklaratën që ata kanë thënë gjithmonë që ne do të jemi gjithmonë në mbështetje të Izraelit dhe sidomos të qeverisë së Netanyahut. Pra këtë e kanë kritikuar dhe përqasjen për zgjidhjen e çështjes